Silvinio dhe të besuarit e ti morën ovacionet e tifozve pas sfidës me ishullorët, por tani mendja e teknikut brazilian është tek europiani. Hysaj dhe Gjimshiti shprehen të bindur se në Gjermani nuk shkojnë për pushime. Silvinio dhe Djend Kuqezi morën duar trokitet e tifozve, ngrohtësinë e tyre për këtë rrugëtim fantastik. Pavarësisht se fundi nuk ishte ai që tifozët prisnin. Në stadiumin Air Albania nuk munguan ovacionet. Mbi të gjitha për arkitektin e këtij ekipi, trajnerin Silvinio. Si gjithnjë, i kujdesshëm në çdo detaj, Silvinio i falenderoi të gjithë bashkëpunëtorët e tij në këtë aventurë kuqezi. Prima di tutti ragazzi, voleva ringraziare i per quello scendo. A voi calciatori. Dua të falenderoj të gjithë lojtarët. Jeni të Zot, keni bërë një rrugëtim fantastik. Jeni futbollistë të mëdhenj. Falenderoj stafin, federatën, presidentin Duka, të gjithë ata që punojnë në federat. Në fund, rikthehem sërish te djemt dhe te tifozët. Nuk kemi pësuar asnjë gol në shtëpi. Jemi sulmi më i mirë, jemi mbrojtja më e mirë. U kualifikuam si të parët. Ky do të jetë evropiani i parë për Silvinio. Për këtë arsye braziliani u shpreh se tani është koha për studiuar, për të shkuar të përgatitur në europian. Veramente un sogno per me. Është një ëndër për mua. Unë nuk e di se çfarë është një europian. Më duhet të studioj, të shoh shumë ndeshje për të shkuar atje i përgatitur. Ilse Edysa është një nga ato lojtarë që e kanë shijuar më herët një europian, por ansori Kuqezin premton se në Gjermani nuk shkojnë për pushime. Ju premtoj që nuk do ikum në Gjermani për pushime ose thjesht për me tregu që ka ardhur Shqipëria. Po besoj se gjithë stacionat do hapin maksimumin për të arritur diçka edhe më shumë se kjo. Kështu që falënderit gjithëve e shpresoj në një të ardhmen akoma më të bukur. Nuk e kishte të njëjtin fat si Hysaj, por Gjimshiti shkon këtë herë në europian. Për më tepër si kapiteni i Shqipërisë. Diga Kuqezi premtoi se në Gjermani do t'japin gjithçka në fush. Meritojnë gjithë shqiptarët me shiju këtë moment, me shiju momentin në Gjermani dhe besoj do japin gjithçka në fush.